Si deputet e opozitës kemi pas për qëllim javën e kaluar që ta kemi një diskutim së bashku dhe të shohim arsyeshmërinë e këtyre kontratave. Sepse edhe unë besoj sikurse besoni edhe ju që ka prej edhe këtyre kontratave të cilat kanë arsyeshmëri dhe kanë edhe bazë ligjore. Siç është çështja e librave. Për shembull, nëse flasim për librat, është çështja rregulluar me leg për drejtat e autorit që në këtë rast Ministria e Arsimit është e obliguar që të shkojë në kontratë një burimore. Negocioj me kompanii të cilat pra i kanë tekset prej këtyre autorve. Mirë po, këtu i kemi rrëth në hulumtimin që kemi bërë si grup parlamentari Partisë Demokratike, e që këtu dalin të mostjen të gjitha, janë për 2 vite, vitin 2022 dhe 2023, janë rrëth 220 kontrata një burimore. 220 kontrata në vlerë totale që ne kemi mbledhur janë rreth 153 milion euro. Mirë po, nga grupet parlamentare tjera opozitare kemi po që kam bo një hulumtim edhe ma gjërë dhe shuma totale këtyre kontratave shkon rreth 200 milion euro, pra nuk është rreth 153 milion euro, sepse këtu përfshien vetëm 6 ministri dhe korporata energetike e Kosovës. Pra, të ndëruar kolegë deputet, e dim që është një sfidë jashtëzakonisht e madhe. Pra me qenë një task force prej 19 prokurorëve edhe me staf mbështetës, e kanë jashtëzakonisht sfidë madhe me i hetu rreth 220 kontrata burimore që shkojnë në vlerë rreth 200 milion euro. Pra me qenë 19 prokurorë me staf mbështetës, gjitha të që i duhet edhe është kogja sfiduse me hetu, do më thonë, volumin e gjithë këtyre kontratave. E lemo 19 deputet në komision hetimor. Pa ajo që është rëndësishme, është që ne si deputet duhet të nxjerrim dhe duhet të vim në një përfundim, me një raport përfundimtar. Duhet të kanalizojmë këtë çështje drejt prokurorisë dhe duhet të shohim se sa janë të arsyeshme këto kontrata. Për shembull, nëse shohim kekun, domethënë këtu e kemi furnizimin me vaj, ngroje dhe mazot, për shembull, që është diçka që është shumë e zakonshme për ta dhe që shkon me kontratë një burimore, e që shumat janë marramendse. Pra nëse s'ka planifikim me ku, atëherë ata njerëz duhet sankcionohen. Pra në anën tjetër, shohim për shembull edhe sigurimin e objekteve të kekut. Shohim edhe çështje, domethënë që janë krejt banale që realisht nuk do duhej me kon pjesë e kontrata një burimore, e që në fakt janë kontrata një burimore. Pra kontrata një burimore të ndëruar shtetarët e Republikës Kosovës janë kontrata të nënshkruara në një tavolin. Në një tavolin me një operator ekonomik duke shmonë konkurencen dhe duke shmonë transparencen. Pra në këtë form janë nënshkruar 200 milion euro kontrata me nga një operator publik pa transparencë dhe pa kursim të mjetëve të bugjetit të Kosovës. Pra ndaj, është shumë rëndësishme që sëtë si deputet e Kuvendit Kosovës bashku, pra edhe ato që i kemi diskutuar në seancën e kaluar që mos ti përmendi, edhe këto që po i diskutojmë tani, që të vimë një përfundim që sëtë ky komision hetimor të themelohet, dhe të baj punën e vetë në hetimin parlamentar në për të gjitha ministrit dhe ndërmoret publike ku janë pra këto kontrata një burimore. Të ndëruar kolegë deputet, sot po flasim veç për kontrata një burimore, por duhet ta kemi parasysh që edhe në kontratat, edhe në tendert e këtyre ministrive gjatë kësaj periudhe sa kemi bërë këtë hulumtim, na del një situatë shumë e çuditshme. Për shembull, e shohim Ministrinë e Shëndetësisë. E kemi vetëm një operator ekonomik. E kemi vetëm një operator ekonomik që vetëm në listën esenciale të bonave e furnizon shtetin e Kosovës me bona rreth 22 milion euro. Dhe në anën tjetër, përpos bonave që i ka 22 milion euro, i ka edhe 18 milion euro tjera në materiale konsumi, materiale dializës e kështu me radhë. Pra, Ministria e Shëndetësisë dhe institucionet që janë nën kuadrë të kësoj ministrie, ja besoj një operator ekonomik 40 milion euro për 2 vite shpenzime. Kompanis Mediter. Edhe gjatë kur kemi fillu me diskutu për çështjen e kontratave burimore, kemi pas njerëz të cilat na i kanë dërgu, jemi bo adresë e këtyre çështje, na i kanë dërgu këto çështje. Pra ndaj unë sot nuk po du më orë në përfundim. A është mirë, a është keshë. Mirë po du me thonë që sot e ki një kompani, Ministrinë e Shëndetësisë që i merë 40 milion euro mjetë e këto prej bornave nga lisa esenciale dhe 18 milion euro në këtë rast prej materialeve të konsumit. Unë nuk e di pse do të me pas Ministrinë e Shëndetësisë, valoj. Abde, nëse keni pjallon krejt që di operatori,
le të menaxhojmë komplet sistemin. Kur mrim në një pikë që ja besojmë një operatorit tillë 40 milionë euro për 2 vite, as ka kompani tjera farmaceutike në Kosovë, domethënë veç kokumet në një kompania. Është sfidë jashtëzakonisht e madhe për prokuror. Unë sot i bëj thirrje prokurorisë prej këtuit. Me po, çysh është e mundshme, pra një kompani, ndoshta është krejt në rregull, po hetim duhet me pas. Çysh është e mundshme 22 milionë euro me furnizu listën esenciale me borna, edhe 18 milion euro me materiale tjera konsumi. 40 milion euro, qysh është e mëndshme? Unë i bëjë thire prokurorisë që të filloj një jetim dhe të ashojmë, dhe më thonë, se a është normale kjo, a du të me ndohet qështu, apo vërtet është një abuzim i skajshëm. Se mu, më prapa thamë, nuk po mdo këtë, pse kemë nevoj me pas ministrë, shëndecis, apo ministri, kur ja pas këmë besu një operatori ekonomik, krejt këtë punë. 40 milion euro për 2 vite buqet. Kjo është të mërshme, është sinqerisht të mërshme. Pra, se kemi veç Ministrinë e Shëndetësisë, e kemi Ministrinë e Kulturës, e kemi Ministrinë e Arsimit, e kemi Ministrinë e Punëve të Brendshme, e kemi Ministrinë e Industrisë Ndërmarrësisë dhe kemi Ministrinë e Infrastrukturës. Pa e përfshi këtu Telekomin e Kosovës dhe pa e përfshi ndërmarrje tjera publike, pra këtu e kemi vetëm Korporatën Energjetike të Kosovës. Hetimi parlamentar të nderuar koleg deputet është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Ju bëj thirrje gjithë juve që ta votojmë dhe mos ta neglizhojmë me tutje kësë çështje, mendoj që është në interesin e Kosovës, mendoj që është në interesin e qytetarëve. Dhe nuk duhet lejojmë që të ndodhë një precedent i tillë kaq i rrezikshëm. Kjo e rrezikon edhe të ardhmen tonë. Nëse na e lejojmë, nëse na e tolerojmë, pra që kështu kjo të shndërrohet në një traditë në shkrimin e këtyre kontratave, unë nuk e di çka ka mendoll mas 2 vjetë, mas 3 vjetë, mas 4 vjetë. Kjo është e pa precedent. Për me nalë këtë precedent kashtë rëzikshëm, ne du të me themelu këtë komisionet i morë. Për me nalë këtë precedent kashtë rëzikshëm, sepse kjo avaz ka me vazhdu edhe në vitin 2024, ka me vazhdu edhe në 2025, kur ju nuk jeni mo, ka me vazhdu edhe në vite tjera, do me thonë nga qeverit dashme. Pro këto abuzime pasaj nuk nalën. Është rëndësishme që ne, si deputet e kësoj legislature, talojmë një shaj të fuqishme. Ta nalim këtë trend të keqpërdorimit të paras publike për mes kontratave nivonimore. Për mes negocimeve në tavolin, ta ndalim sepse kemi obligim kushtetus dhe kemi obligim ligjor me i denoncu qështet e këshia, abuzimet financiarat e cilat na vinë e dorën tonë dhe ne heshtim. Nuk mundemi me hesht, kashi, pra rrëdhë 200 milion euro të negociuara në mënyrë një burimore. Nuk mundemi me hesht. Pra, Komisione Etimor do të anëzirë se qka nuk duhet shkojnë në prokurori dhe qa duhet shkojnë në prokurori. Falim derit.